është me pasaport grek. Shtetas shqiptar me komsi grek. Është me pasaport grek. Është regjistruar në zgjedhje si shtetas shqiptar dhe grek. Mund të jetë me dy pasaporta me pesë. Normale, është nuk ka rëndësi. Ne kishim zonë kryeministrin që ikoi kishim me dy pasaporta. Patjetër, patjetër, s'ka të bëjë. Si që nga italiana më mirë, rumunia më mirë. Drejta e dy shtetësisë është normale. Nuk ka rëndësi. Por është për efekt të ligjit shqiptar dhe për efekt mënyrës si zgjedhje shtetas shqiptar me komsi grek. Reagon dhe për një shtetas grek. Ky sensibiliteti, së pari dhe së dyti, për shkeljet, parimeve, kushtetuese dhe të angazhimeve që ne kemi marrë në kuadrë të OSBE-s, që kush fiton një proces gjedhor me vot të lirë dhe të drejt, një qofë se është nuk është i pënguar me vendim gjukate, është angazhim që Shqipëria e ka shënuar, duhet të marrë me njëherë detyrën për cilin është mandatuar. Kaso, a duhet zbatohet ky parim dhe për të tjerët? Për të gjithë. Për shembull, edhe njerëz të tjerë që arrestohen, bajnë burgër, por që mund të bëhen. Për të gjithë, diskutimi nuk është çështje shqiptare greke, nuk është çështje vetëm për një person. Çështje lishmëri. Nuk ka folur, nuk ka folur dhe kam dhe duhet flas për lidhur me pyetjet e tua. Atëherë, meqense folëm për një episod, un kam këtu disa foto të Fredi Belerit, vazhdimisht për gjatë gjithë këtyre viteve, këtu e ke bashkë me Evangjel Dule, edhe këtu e keni bashkë me Evangjel Dule, këtu i keni, jo, janë në flamurin e vore e pirit, po të flasë. Po flas janë në flamurin e vore e pirit, meqense tham që ishte një rast i shkëputur. Politikisht po vazhdojmë akoma. Ja ku e kemi këtu Evangjel Dule, la kam zgjerrë në parlament këtë foto. Pra këtu flasim dhe kam dhe shumë tjera, pastaj po ti jap edhe zotrinjve, meqense tham që është një rast i vetë. Të lutem Redi, të lutem mos ndërmret. Atëre, këto janë raste që tregojnë që këto janë recidivist dhe kjo nuk është një gjë e rastësishme. Kjo është një strategji që të mbjelli pikërisht këtë frymën e përçarjes dhe idenë që pritë se ne dhe kemi ndërmend që ta hapim dhe të rikthehemi tek protokolli i Korfuzit. Kjo është çështja e parë. Ama Beleri u votua dhe fitoi në Himar. Atëherë në dhe ai nuk i ka fshehur të qëndrime. Atëherë, do të kishte një reagim s'do ta votonte. A mundet të filloj unë atëherë? Jo, prit, meqense tham që është në fillim, a ishte kandidati më i mirë ky zotëria? Sot kam hapur deklaratën që ka bërë për dekriminalizimin, i ka të gjitha të shkruajtura se doli përpara pak ditësh. Zoti Dule dhe tha që këtu ai dhe ai ka dëshminë e penalitetit pas të pastër. Ndërkohë e ka këtu formulari vet Belerit i përcuar Belerit, i cili thotë jam dënuar me 18 muaj burgim me 30 kush në nga gjykata e apelit në Athinë, për armbajtje pa leje dhe me 30 burg në vitin 2006 thirrja për urrëtie nacionale, poshtrimi i Republikës dhe simboleve të saja, parashkruar me vendim të gjykatës etj., sepse dhe thotë që nuk kanë bërë asnjë ditë burg. Dhe kjo është arsyeja sepse ky zotëria nuk del, sepse ky ikën mbasi dënohet. Jo, nuk është ashtu. Dhe është rasti ku e ka shkruar nga ai zotëri. Jo, ai është vetë deklarim. Nuk kanë kryer asnjë ditë burg. Është vetë deklarimi. Realisht. Është vetë deklarimi se mohon njëri, po është i rehabilituar. Unë nuk jam jurist, unë jam politikan, do të them për këtë. Po është i rehabilituar, i deli pas të dëshmie penalitetit. A ka mundsi? Të lutem hola sepse ju dëgjohat gjithëve. A ka mundësi që një personazh i tillë recidivist dhe me gjëra kaq poshtruese për gjithë Shqipërinë, duhet zgjidhet kandidat jo një grupi njerëzish, po jo një pjesë të opozitës. A e kuptoni për çfarë po flasim? Për një forcë e cila ka lindur me çështjen kombëtare në fillimin e saj. Si mund të jetë? E para të lutem, ka vetëm 2 minuta kohë dhe ju alo pastaj dhe ju lo pastaj. Po çfarë pyetje retorike? Të bëjmë debat. Meqense po flasim për kandidatin më të mirë, sepse kjo është, ja ju jap tani. Merrini. Jo vetëm formulari më duhet, fotos më duhen, se ka sa dush në internet. Urdhëro. Edhe formulari. Për kërkesë. Meqense është çështja e kandidatit më të mirë. Meqense tham që pse nuk kam folur. Jo, ne filluam të flasim qysh në shtator për këtë çështje, qysh kur u tha emri Belir dhe kemi refuzuar të flasim forcë politike si po do ju. Kemi refuzuar ta imagjinojmë që do ishte vërtet ky, sepse po ta shikosh, minoriteti grek ka figura të shkëlqyera që janë profesor, janë miqtan, janë njerëz të cilët kanë një posicionim të simboleve të Republikës së Dhe ndërkohë në tabelave të rrugës me bollan, një person i cili ka një formim prej hidrauliku dhe është një person recidivist. Ka marrë pjesë në masakrën e Peshkopis. Jo, është deklaratë fort, është deklaratë fort, kjo ka marrë pjesë. Po ku e ke? Atëherë të vazhdoj. Ka pushuar prokuroria, ka hetuar 5 vjet spaku.
ka pushuar hetimet tani del një deputete për motive politike i vulë thotë ka marr pjesë. Po shumë për drejtësi. Jo, jo, po shumë deklarate forti ka marr. Nuk i sjell përgjigjen e tij që ka marr pjesë. Pse pranoi KQZ? Po di që ka marr pjesë organi i shtetit. Pse pranoi? Janë dy fakte të cilat janë skandaloze. Çfarë që ka marr pjesë mos e gjej për shkopin e deklaruar. Pse pranoi KQZ ato? Po si vëm këto vula ka shkollar ne ka marr, apo ka marr? Të cilat nuk i kanë përgjigje nga Athina dhe e dyta në gjykatë, dosja e Fredi Belit është e vjedhur. Është gjetur që janë vetëm dy fletë brenda. Mos po thua jo, ka spaku dosjet e vjedhur. Ka spaku dosjet, po me cilën po thani? Po këto lloj njerëz që ka spaku dosjet më çan me fletë dosje. Po çfarë janë këto gjëra? Ka spaku për këtë që është në kandidimin. Dy gjëra. E para një do ndalesh atë kjo e fundit. Do